Alban Beteja nga Gjukata tashmë është vendosur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Si e shikon këtë betejë brenda Komisionit Qendror të Zgjedhjeve tashmë nuk janë më dy palë, janë tre palë në këtë betejë. Si kam thënë edhe herë tjera, kriza e partisë demokratike nisi si krizë personale leadershipi, përfundoi në krizë politike dhe aktualisht që përflasim për një krizë ose mund të themi një diskurs të një fillt juridik. Unë dua të marr dy raste për të thuar se çfarë duhet të ndodhë dhe si duhet të ndodhë tek Partia Demokratike ose në PQZ në raport me Partinë Demokratike. Atëherë, do ja pikazos për gjithë juristët që pretendojnë që janë juristë dhe ushtrojnë detyrën e juristit. Por në rast se 24 orë para se të regjistrohet një parti politike, kryetari i saj vdes në një aksident tragjik, si do të procedohej me regjistrimin e asaj partie politike? Një. E dyta, po marrim një rast të gjashtë pak a shumë, sepse detyra e Zotit Basha, në cilësinë e kryetarit të partisë demokratike, nuk është një detyrë, një angazhim personal, është një detyrë institucionale dhe detyrat institucionale në pamundësi për të kushtruar drejt për drejt, të thonë ato caktura, mund të jetë të delegura. Është një lloj, sikur një qytetar shkoj të bëj betimin për marrë shtetësi, kryetari i bashkisë ka të drejtë të delegojë nën kryetarin ose të ikë tjetër të ngarkuar me punë çështje të gjendjes civile dhe qytetari thotë, unë nuk betohem sepse nuk ka ardhur kryetari i bashkisë. Pra, ka kuptim kjo gjë? Tani, Partia Demokratike sipas regjistrit është kryetar Luzi Basha de jure, por si pas regjistrit, Partia Demokratike dhe si pas vendimit të apelit është ajo që është sot. Dhe Zoti Basha e ka deleguar kompetencën e ti në rrethana të pamundësisë ushtrimit për dhe sa i ka dhe një tërheqje. Dhe të gjitha presidentet e kushtetutave përbëndeve demokratike në situatat të jashtë zakonshme nuk parashikojnë zgjedhje, sepse tani është fundur ideja sepse Partia Demokratike nuk e zëvendësoi Zotin Basha. Po, edhe sigur ta kishte zëvendësuar Zotin Basha me vendimin e apelit, çdo lloj zgjedhje që do të kishte ndodhur pas kongresit të Korrikut do të ishte nul. Pra, nuk do kishte asnjë efekt, edhe sikur të ishte zëvendësuar me zgjedhje normale e Zotit Alipeja. Ose të marrim edhe një rast tjetër më të rëndë në vitin kompetenca që ka Zoti Celi Bashi. Është një lloj që gjykatësi në Shtetet Bashkuara të Amerikës, para se të jap sentencën me vdekje, ti thot të dënuarit, si pas përsëtimit tim, ti je i pafajshëm, por ligji mua më pëngon dhe më detyron që unë të dënoj me vdekje. Sa i besueshëm do të ishte vendimi një gjykatësi të tillë? Pra, PQZ-ja nuk ka asnjë lloj kompetence për interpretim. Jo vetëm PQZ, asnjë lloj institucioni në një shtet demokratik nuk ka kompetencë. Po, por ai është garanti i gjithë procesit zgjedhor, zoti Celi Bashi. Po, pra po, nuk ka kompetencë asnjë lloj organi një shtet demokratik që të interpretoj vendimet e një gjykate. Vendimet e gjykatës janë detyrimisht të zbatueshme dhe jo të interpretueshme. Prandaj, unë nuk kam asnjë lloj dyshimi që Partia Demokratike do të regjistrohet në zgjedhje, sepse unë nuk mendoj që do të Celi Bashi, edhe pse sa e kanë komentuar si një investim politik të tij, që unë nuk besoj në këtë rast, thjesht ka dashur të bëj interesante në një situatë të caktuar të natyrës politike. Unë mendoj që nuk ka dyshime që Partia Demokratike do të regjistrohet, por ajo që neve na shqetëson dhe të gjithë tjerëve do na shqetësoj është se sa do jetë në gjendje që Partia Demokratike të rikejë kauzën dhe forcën politike të ringritjes saj. E kuptoj. Po, do të ndalem. Do të ndalem te kjo çështje për të mbyllur këtë pikën e parë, jer sa i përket regjistrimit apo shiko, kam vetëm një po themi një ndërhyrje të vogël, sepse ashtu siç e shtroi edhe Albani, shumë veta sot edhe këtë javë shumë gazetarë kanë ngritur pyetjen pse nuk bëm zgjedhjen në Partinë Demokratike. Në fakt është vetëm një pyetje që është vetëm një pyetje, por për ta lidhur me pjesën e dytë, se çfarë po ndodh gjatë gjithë këtij viti që kur më falni se nuk e mbarova analizën. Është një lloj sikur Ukraina si ti thon Zelenskit, sepse nuk bën zgjedhje në gjendje lufte. Partia Demokratike ishte në çështje juridike të përfshira, një, dhe ishte edhe një luftë të përfshme, dy. Pra, edhe politikisht, edhe juridikisht do të ishte i delegjitimuar procesin një zgjedhje si kryetari i tij në situatën që është aktualisht, që nuk është situatë normale. E kuptaj, po.